Qendra Evropiane, një organizat kjo jo fitimprurëse e krijuar në Shqipëri në vitin 1999, po zbaton një program për praktikimin e gjyqtarëve dhe avokatëve shqiptarë me standardet materiale dhe procedurale të gjykatës së Strasburgut. Gjatë një takimi të zhvilluar në Shkodër me gjyqtarë dhe avokatë nga rrethet veriore të Shqipërisë, drejtori ekzekutiv i qendrës, Erjon Muaremi, u shpreh se për shkak të rasteve të përsëritura Shqipëria është penalizuar disa herë nga gjykata e Strasburgut, kryesisht për vendimet e gjykatave të saj të brendshme që bien ndesh me Konventën Evropiane për të Drejtat e Njeriut, si dhe për mos ekzekutimin e vendimeve gjyqësore. Korrespondenti i Zërit Amerikës Pum Sulo përgatiti kronikën. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Evropiane, një organizat kjo jo fitimprurëse e krijuar në Shqipëri që në vitin 1999, Erjon Muaremi thot se për shkak të disa vendimeve të mbrëmshme të gjykatave shqiptare, të gjykuara nga gjykata e Strasburgut, si vendimet që bien ndesh me Konventën Evropiane për të Drejtat e Njeriut, si dhe për shkak të mos ekzekutimit të disa vendimeve gjyqësore, shteti shqiptar është penalizuar në disa raste nga gjykata e Strasburgut. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Evropiane thot se kryesisht vendimet e gjykatës së Strasburgut lidhen me ankesat e shtetasve shqiptar për çështjet e pronësisë. Siç e dini, shteti i shqiptar jo rallëherë është penalizuar dhe është dënuar madje edhe me shumë të konsiderueshme financiare për të dëmshpërblyer individët të cilëve u janë shkelur të drejtat e tyre. Janë disa çështje në të cilat Shqipëria është dënuar, çështja Ramadhi, Driza, Gjon Boçari e kështu me radhë. Shumica e çështjeve lidhen me tenimin e të drejtës pronës. Është një nga ato aspektet më themelore dhe në rastin e Shqipërisë është penalizuar në shumicën e rasteve për shkelje të drejtës pronës. Ka pasur edhe disa çështje të karakterit penal. Çështja është që shikohet një vazhdimësi, pra nuk duket se ka nisma nga ne qeverisë shqiptare, le të themi, sado që përpjekje po bëhen, por dhe mund t'ju them që ka edhe një listë pritjeje, ka çështje të tjera në të cilës individi janë drejtuar gjykatës së Strasburgut, ku pretendojnë shkelje të drejtave tyre. Drejtori ekzekutiv i Qendrës Evropiane thekson nevojën e një njohje dhe vlerësimi më të mirë nga ana e gjyqtarëve dhe avokatëve shqiptar të Konventës Evropiane për të Drejtat e Njeriut. Për këtë qëllim shton ai, Qendra Evropiane po zbaton një program në disa rrethe gjyqësore të Shqipërisë për praktikimin e gjyqtarëve, prokurorëve dhe avokatëve me standardet dhe procedurat e gjykatës së Strasburgut. Janë një serë trajnime që organizojnë nga Qendra Evropiane në bashkëpunim me delegacionin e Komisionit të Bashkimit Evropian këtu në Shqipëri, Këshillin e Lartë të Drejtësisë, Prokurorinë e Përgjithshme, Dhomën Kombëtare të Avokatisë dhe Shkollën e Magjistraturës. Është synimi i këtyre trajnimeve është trajnimi i gjyqtarëve, prokurorëve dhe avokatëve të Shqipërisë në lidhje me çështjet e mbrojtjes të drejtave njeriut në zbatim të parimeve të përcaktuara nga Konventa Evropiane për të Drejtat e Njeriut. Kjo është edhe në kuadrin e një sensibilizimi më të madh që duhet bërë, sepse vihet re edhe një farë stepje në lidhje me këto seminare të organizuara, sepse mendohet që janë çështje tashmë të ozoruara dhe të trajtuara, faktikisht janë të një rëndësie primare dhe duhet kushtohet më tepër vëmendje. Programi i Qendrës Evropiane ka gjetur mbështetjen dhe nga Komisioni Evropian. Ndërkohë Qendra Evropiane për të ardhur në ndihmë gjyqtarëve dhe avokatëve ka publikuar disa periodik mujor me raste të përditësuara nga puna e gjykatës së Strasburgut. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.